Ujësilësi Durësit është një për zlinë të më të mdhenjt në vend me një shumë prej 6.23 miljard lekësh. Ministre Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Baluku ka shvillua një takime kry bashkjakët e qarku të Durësit, nga të cilët kërkoj që të meren masa urgjente pasi gjatë këti viti të janë përkeqësuar në djeshëm. Ujësilësi Durësit rezulton se ka performancën më negative në mbledhen e të ardurave. Për vitin 2021, vetëm në 10 mujorin e parë ku kemi bërë analizën, e kemi 80.75%. Pra kemi krasuar me 2 vjeqarin 18.2020, kemi një rritje të ujt papaguar me 5.15%. E një taj gjënë dhe në kruj, po ndodhë në një sasi pak më të vogën në përshindje, në nërë markëtimi korente, në 2021, dursi, ndërmarja e u uh, sielës kanalizimeve e dursit, uh, deklaron 55,2%. Kritike Ministre e Infrastrukturës ka qenë me kry bashkjagen e dursit, përsa i përket e raportimit të shifrave për hargjimin e ujt nga kjo institucion. Vetëm në pikën që institucionën shtetërore nuk e kemi kuptuar kur nga gjitha matjet tona pse supozohet që hargjonë më shumë kryetare. Uh, si me ndoni, arë gjoni më shumë juve në bashkin e dursit, apo arë gjoni më shumë një pri biznes privat, një hotel. Dhe kjo është diçka shetsuse, sepse uh, është më kolaj për ndërmarjet e ujësilsave të faturojnë institucionet qëtetrare, Nga të dhonat e publikuar në projekt bugjetin e vitit të arshëm, rezulton se diri më tani, kompanit e ujësilsave kanë një borgjë për 20.37 miljard lekës ose 160 milion e eurosh. Lajmi më i shpejt në celularin tëmë.